Pragndeshja Shqipëri-Çeki, një atmosferë jashtëzakonshme për mbar shqiptarinë, ku pritet një ndeshje me të vërtetë tepër emocionuese me Ersi Çakun, trajnerin e ekipit të Vllaznisë U17 në futboll, pikërisht për këtë atmosferë. Çaku, nga ana profesionale, si e shikoni këtë pragndeshje? Me thënë drejtë, është një ndeshje që na presim me shumë kënaqësi, sepse vetë skuadra kombëtare jonë ku ka shku në këto nivele, ose thjesht në këto pretendime që ka për të marrë pjesë edhe herë në kampionatin evropian, me thënë drejtë, na ka bë shumë entuziast për ta njëkë si ndeshje. Momentalisht, skuadra jonë kombëtare gjendet një moment të mirë, sepse edhe lojtarët të cilët janë kryesorë të skuadrës, pra lojtarët që bëjnë bazën e kombëtares, po bëjnë një paraqitje shumë të mirë në klubet ku janë, ku është shumë e rëndësishme, sepse po atjetër që ndikimi kryesor për këto sportistë është minutazhi që marrin për klubet ku përkohse ku janë. Para malle me ardhin e trajneri Silvinho, me të drejtën kombëtare ka ndryshuar shumë për mirë, pra ai na bën një kombëtare të cilët nuk janë më thjesht për të mbrojt dhe për të dalë në kundërsulm ose thjesht për ta xojnë skuadrat kundërshtare në befasi, por janë një kombëtare të cilët ndërtojmë fazën e sulmit mjaft mirë dhe patjetër që nga kjo mënyrë loje ne kemi marrë rezultate, kemi shënuar dhe gola siç kemi parë, por kemi marrë rezultate shumë pozitive që na kanë çuar në këtë pikë për të luftuar për të marrë pjesë në kampionatin evropian. E veçanta e kësaj pragndeshje është edhe ardhja, rikthimi pas një dëmtimi të gjatë Armando Brojus. Ka pasur shumë komente pro dhe kundër ardhjes së tij. Rivaliteti janë shumë titullar të cilët e kërkojnë atë vend në majtë të sulmit të Shqipërisë. Ju si e komentoni këtë? Broja, cilësitë e brojës dhe normalisht niveli ku let broja në Idina, as bëhet fjalë Idina dhe cilësitë e tija që ka në individuale në fushën e lojës. Por ama, broja e gjenë kumëtaren, mas mungjesë që ka pas të gjatë, e gjenë kumëtaren me një ekip të stabilizum, një skuadër të cilët, ose një grup lojtarësh të cilët kanë majtë peshën gjatë tanë këtë në ndeshjeve, dhe mi gjitha pjesa e sulmit, ku broja let, ka bërë mjaft mirë për ekipin kombëtar dhe unë nuk e shaf të çuditshme, ndoshta mos aktivizimin edhe nga fillimi i brojës. Por ama, momentet që broja do të hellet në fushë, apo thjesht nëse në ata minutash që trajneri mund ta ketë planifikuar, me të thënë drejtën e di shumë mirë aftësitë e tij dhe po atje që do të shërbejë mjaft mirë ekipit kombëtar. Por momentalisht, personalisht unë shoh si jashtë asoj një mëqes, sepse kumëtarja, apo një mëqe kumëtarës aktualisht e ka një sulm për mëndimin tëmë që ka lujtë një fnim. Besoni për 3 pikë në këtë ndeshje? Besimi është maksimal. Me thonë drejten, besimi kërësorë është besimi e kualitetet që kena në skuadrë dhe po atjetë që kolektivitetit të cilët më ardhen e stafit të ri i kollon kumëtarës, pra i kollon shumë ritëm, i kollon shumë siguri, i kollon shumë shpresë për gjithë për të kenë në kampionatin evropian në Gjermani. Ersi Çaku, faleminderit. Faleminderit.